Kryetari i Bashkimit të Demokratik për Integrim Alia Meti ka pritur sot në Tetov Mat Shtafenson, ambasadori suedis në Maqedoni. Kryetari Meti dhe ambasadori Shtafenson bashkëbiseduan rreth situatës aktuale politike në vend, zgjedhjet e parakoshme, proceset integruese të vendit si dhe marrëdhëniet me fqinjt. Lideri Bashkimit të Demokratik për Integrim Meti theksoi që vendi është ballafaquar me krizën politike qysh nga bojkoti i parlamentit nga opozita në vitin 2014. Dhe gjerë më sot. Andaj dhuron që liderët politik do t'i dalin sot në nënshkrimit të tyre për përmbyllje të krizës në përmjet të mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare me pjesëmarrjen e të gjithve. Bashkëbiseduesit gjithashtu folën edhe për të ikalimin e kontesteve me fqinjt, në veçanti nevojën për zgjidhjen e çështjes së emrit si pengesë kryesore për integrimin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Ambasadori suedez shprehu interesim edhe për marrëdhëniet ndërretnike, me çrast kryetari Meti foli për frymën e marrëveshjes së orit dhe nevojën për ta rrumbullaktuar përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, si dhe avancimin e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat. Meti theksoi që Bashkimi Demokratik për Integrim ka partneritet strategjik me komunitetin ndërkombëtar në realizimin e qëllimeve tona të përbashkëta, integrimin e vendit në NATO dhe Bashkimin Evropian.